Ju rrugaça sallahana, vagabonda e shakllabana, rriçna të ndytë mikrobe t'këqi, që të mjerës moj Shqipni, kthelltë hi keni në mushkni, pa dhimb gjakun tu ja pi. Po der kur bre batakçi, bre coftina kalë mbi dhe, der kur ju tu tallë për ne, do t'na qelbi fis e atdhe. Ah bre ju nuk di shkja u koft, se tashma jem tu u njoft, se kush jeni e shka jini, se kah shkoni e se kah vini, plangë e shpi se kah i kini, e sa pare u ban gjaku, se për ju po duhet laku për me u vjerr o kund ndoj shpat. Deri dje, pak mish mbi shtat, me i gjysmë setret pa astar, lshumun krahve kalavar, e me i komç t'njit me nëngrykë, pantallonat me gjyslyk, këto edhe lidhun me një spag, shtatit rreshk e ba sarag, tanë gordec e bërbalec, pa ndoj mësim, pa ndonjë dije, me i fillore a një ptadije, erze shpirt qitun nën themër, turq a sllav a grek me zemër, falun barkut veç Shqipnis, si ajo marrja e gjithë njerëzisë. Tu ju shit ju për gjithë treg, sot na mbahi Skanderbeg, e ngërdhuc godit limue, rrue qeth pipirique, tash në smoking, tash në bonzhur. Ju që dje s'kishit as ushkur me lidh brekët me nder me thanë, n'sahan t'huj gjithmonë me ngranë, rrugën krejt na e keni zanë. Kena shkoni pash në pash, edhe besa me gulash, me afishe e me sultjash, me kjumshture me ashure, kosha gjelash si kubure, tarator pilaf me kos, mish me qepë e majdanos, shish qebap brizholla viçi, kunguj të mbushun kuzuici, kabuni e mualebi. Barku sot ju rriju kodër, kargatis e bamun lodër, dersa ata burrat e dheut, që për jetë e nder t'atdheut kanë ra n'luftë si shqipet leta, kanë shkri gja e shpia t'veta, kanë tuj dek rrugave unit me ju dhimb gurit e drunit. Përse po këta matrahulla, këta shqiptarë shqiptarë kaksula, Në vend që ju me u vu në konop, ase brinjt me jau zbru me shkop, a mos tjetër me u ngushtue, me xjerr zhuri kund ndoj prrue, për me shtru ndoj rrugë të shtetit, a me dlirë ndoj skele detit, lavjerr buzësh harru si viça, Kqyrin ju si tishi o giça, për me u pri udhët qytetnisë, e me i sjell të marën Shqipnisë. Ani kush pra me i pri kombit? Ju, do pyka bijt prej llomit, që shqiptar vedit i thoni, jo pse ju Shqipninë e doni, jo pse ju ndoj send kuptoni, Shka është atdheu e shka është liria, shka është vllaznia a parasia, përparimi a qytetnia, por veç pse ende der më sot, një tyran s'po e gjeni dot, nën kamb cilit ju me u shtrue, se unë ma tashma jam rexhë me jue, e jau njof shpirtin der në palc, pleh i ndytë me u bartun n'shalc, e me u qitë jashta Shqipnie.